Ministre e Drejtësisë, Tilda Gjonaj, ka dhënë detaje në kuvend në lidhje me projekt ligjin për traktatin e ekstradimit ndërmjet Shqipërisë dhe Shubas. Gjonaj e ka konsideruar projekt ligjin për traktatin e ekstradimit me rëndësi historike, ndërsa tha se kjo marrëveshje shënon një hap të rëndësishëm në luftën kundër krimit. Sipas Gjonaj, kategoritë e veprave penale për të cilat mund të kërkohet ekstradim nga palët janë veprat penale me karakter financiar, tatimor, doganor, korrupsion dhe çdo vepër penale që dënohet me heqje lirie për një periudhë maksimale prej më shumë se një viti, me përjashtim të veprave penale me karakter politik. Ky traktat që vjen pas 87 vjetësh zëvendëson traktatin e parë dy palësh të ekstradimit të nënshkruar në vitin 1933, i cili shënoi hyrje në fushi në vitin 1935 pas ratifikimit dhe nënshkrimit të protokollit të shkëmbimit nga Faji Konica, ministër fuqiplot i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në atë kohë dhe Cordell Hull, sekretari të shtetit të Shtetet e Bashkuara. Nënshkrimi i këtij traktati të ri të ekstradimit midis dy vendeve tona në 22 dhjetor 2020 së bashku me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës zonjën Yuri Kim i hapi rrugë vijimit të procedurës për ratifikimin e tij në kuvend. Marrëveshja e re e ekstradimit shënon një hap të rëndësishëm përpara bashkërisht në luftën kundër krimit, duke ofruar kështu instrumenta të rinj për të luftuar me efikasitet edhe format e reja të kriminalitetit dhe për të mos lënë asnjë shteg në ndjekjen penale dhe forcimin e instrumentave për vënien përpara drejtësisë të autorëve përgjegjës për kryerjen e veprave penale në të dy vendet tona. Nëpërmjet këtij traktati krijohet kuadri i ri rregullator për aplikimin e ekstradimit ndaj shtetasve amerikan dhe atyre shqiptar, duke zgjeruar kështu dhe përditësuar kategoritë e veprave penale për të cilat mund kërkohet ekstradimi nga palët, mbi bazën e parimit të kriminalitetit të dyfisht, duke përfshirë tashmë dhe veprat penale më të reja, si ato me karakter financiar, tatimor, doganor, korrupsionin, veprat mjedisore, veprat në fushën informatike dhe çdo vepër që dënohet me heqje lirie për një periudhë maksimale prej më shumë se një viti apo një dënim më të rëndë.